Një grup prostitutash dhe klientët e tyre u detyruan të dalin të zhveshur në rrugë nga një shtëpi publike në Shën Petersburg të Rusisë, pasi policia ndërhyri brenda ambienteve. Bordelloja ishte ilegale. Gazeta Britanike The Mirror shkruan se shtëpia publike ndodhi në ishullin historik të Vasiljevskit. 11 prostituta plotësisht të zhveshura u dërguan në stacionin e policisë duke u arrestuar së bashku me klientët e tyre, të cilët gjithashtu u shoqëruan të zhveshur në komisariat. Marshi i turpit u filmua nga banorët dhe u publikua në mediat online.